shkruan Ramazan Bekteshi. Në Maqedoninë e Veriut, shqiptarëve nuk u duhet një kryeparlamentar kukull, as një kryeminist i përkohshëm, as president fiktiv, as ministri i punëve të jashtme që jep deklarat për Banskën si të ishte një slovak, apo kur mashtron se Maqedonia e Veriut është mozaik i komuniteteve të barabarta, as zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut që me deklarata e me Ballkanin e hapur është më afër serbis, as ministri i arsimit që s'është në gjendje që shqiptarëve t'u asigurojë shkollimin në gjuhën anëtare, as aty kumësimi është i obligueshëm. Shqiptarët duhet luftojnë për përfaqësim politik proporcional në të gjitha sferat institucionale, e jo vetëm të mbajnë 3-4 pozita vasale në majt pushtetit, duke u krekosur me këto pozita, por në fakt duke e lënë popullin të deprimuar nga shumë lirie në hije të një demokracie fiktive tani e me dekada. Shqiptarëve u duhet barabërsi, të drejta dhe liri kombëtare e njerëzore, drejta për gjuhë dhe njohje etnike e kulturore autoktone, që janë standarde europiane, por që fatkeqësisht atyre vazhdojnë të cënohen. Përfaqësuesit tanë që ne i votojmë ja kanë ngritur namin Maqedonisë së Veriut në sy të botës, se gjoja shqiptarët kanë përfaqësim dinjitar të etnive, por e vërteta është tjetër fare. BDI është bërë mishërimi një grupi të vogël budallënsh që riciklohen në propozita për profite, e të korruptuar skajshmërisht me direktiva të liderit, që paradoksalisht maqedonasit i tolerojnë në këmbim të mbylljes së gojës për më shumë kërkesa kombëtare. Me BDI në pushtet kanë pushuar avancimet e të drejtave dhe lirive kombëtare, është zbehur guximi për kërkesa të reja legjitime që u mungojnë shqiptarëve. BDI e degradoi marrëveshjen e Ohrit, e dogji për xhepin e vet. BDI është parti e shantazhuar, një vasale që i shiti interesat kombëtare për para, privilegje e punë të liga. BDI e shuajti grupin e zjarrit me lehtësi sepse ua kishte zënë bishtin, por sa do të mund ta shuajmë lefin gjithë popullor të grumbulluar me dekada. Me liderët e BDI-s me Ramon dhe Abazovicin më shumë përfitoi Ballkani i hapur i Vučićit se Kosova jon martire. BDI është nëma që i shoqëron shqiptarët, një nëmë moçme që shqiptarëve u shkakton braktisjen e vendit në heshtje dhe pa undal. BDI është kanceri i shoqërisë shqiptare. BDI tani me 3 universitete në vend nën kontroll me kuadrat e saj nxjerr kuadro të paaftat partisë, duke i katapultuar në pozitat e prokurorit, gjyqtarit, drejtorit, por jo vetëm me kaq. Ajo fabrikon diploma fiktive për profit derisa shkollat në përfshatra çdo vit po mbyllen në formë serike. Për BDI-n tendermania ka qenë prioritet për t'i pasuruar bosot e partisë dhe familjet e tyre, por duke i shkatruar bizneset familjare të njerëzve të pakapur. Për hir të këtyre interesave vetjake u sakrifikuan investimet e mirëfillta në viset shqiptare për vite me radhë. BDI, një lakmitare me oreks të pangopur, i përvetsoi të mirat materiale dhe financiare pa fije turpi. I vodhën burimet ujore, energjetike, minerale, u shkatruan pyjet, u privatizuan dhe u shkatruan ndërmarrjet me qëllim të eliminimit të konkurrencës së denjë për interesa të veta. Gjatë sundimit të BDI-s mungojnë tekstet shkollore shqipe dhe nëse botohet ndonjë tekst i përkthyer nga autor maqedonas, aty gjen plot fyerje raciste antishqiptare. Përdorimi i shqipes është ndëruar në një betejë pafund. Ajo përdoret aty ku shqiptarët janë 20%, derisa aty ku janë më pak është e ndaluar. Me BDI në pushtet lulëzoi biznesi i bigjozit në viset shqiptare. U hapën fabrikat për kultivimin e kanabisit, gjoja për qëllime mjekësore. Edhe në këto dy biznese njerëzit e Ali Ahmedit janë sedar së bashku me partnerët Maqedonas në koalicion. Për BDI-n decentralizimi diskriminues për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut sikur nuk çon pesh, derisa të drejtat e të burgosurve shqiptar janë harruar. Për BDI-n sikur nuk ka rëndësi dukja e valutës maqedonase me imazhin e saj të turpshëm pa asnjë motiv shqiptar dhe vetëm alfabet cirilik. Megjithatë, remitancat apo dërgesat e diasporës shqiptare janë mjete financiare që shpëtojnë nga kolapsi i ekonomisë së Maqedonisë së Veriut, derisa 20% qëndron si virus pandemik në kushtet Institutën Maqedonase, i rezervuar vetëm për shqiptarët. Shqiptarëve nuk u duhen 2-3 poste supreme të rezervuara për partinë që sundon mbi 2 dekada në këmbim të vuajtjes kolektive. Shqiptarët më në fund duhet të ngrenë zërin që trajtohen me dinjitet të barabartë shtet formues ashtu siç e kërkon realiteti. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.